Nuk kena pas dush atëherë, ata ujtë e fonit, na hetë nana më shpenë, nuk nashta. Ta shfalenderojmë baba Valonin, se na rikthej kohën e vjetër, edhe o malë në gjyëm. Hajde, rujtë zotë, që më do shko mu la pasha zotën, shtash me kosa i. Se, pasha zotë, hajde më shekni. U la gjakrit. Nishti kur shkohet lahem kosejt, pasha zotë, hajde nishti me kamë, më shetni kur shkohet lahem me kosejt, pasha zotën, qa? Qa e të të përcjellë kamera, qa është? I këta këshyra të përcjellë fjetra jashtë? Shumë falim derit, zotë i Valon Maloku, shumë falim derit. Atëm një ka. Përcjellë, o të djollë. Më ka se, pra të kjeshtë ashtë, se? Se ka e më të shkohet u ljohet, po e ma, hajtë më një ka. O, më djegëm pejtla. Se, më shef me mene, se, se, se. Se, shefe se. Se. Ta shi, hikë njëse të në tërë mi hekë të jeshtë të më pojë, hikë që janë një mi tërë të më tërë. Se harrova mikrofonin, hej të orshin kratë. Ta është do të mi hek të eshat këshon se kam tërpë, mos më shefni ta është. Vatëm deshën me të regu se më të shku më ullohëm kësejit. Ćao! Shë dit? E kënë isë me shlajf ishte dit, djali e. Që është të më kam su nona? Jo, nona së të kam su kështë. Nona. Nona më bodall! Nona i ka fajt. Pëpë. E, më i mirë, fërë të kila zërë këtë djallë. E, më i vjerë. Qëka? Vjerë. O, në vjerë, ha? O? Së te kuftë ishte? O, djallë jemë pas ka bënë unë a lëpë. Këku më djallë. Oran 3-4 i notës në të maru pala si petla. U gjek. E, mirë provoje njëherë ka ordu i të nëzit. Po di që të vojë. Petla. A, po me që ka i gjomi ngoj? Albiozit i hini gjami ngoj. Nisa i madhë, mune, pas që mërdi topi, vatë e mërë nga gjotë. E, ka po, para shikimin aj. Po ma, do një aty o ma me kota, ma. A përdo një petla? Erë këto i ljo, a përdo një zhjo, përdo një përmi kërkutë një ake. Të dullë të bu. Jo, më fash iku kë. Fjodim, fash iku, bo, lale, fash direkt me vratë me qu. Gjona, fash. Zotë i ma. Zotë i ka pështu. Ha, se kështë pëtu mirë, po i. I këse e të pjedu. No, pa, dashë e lërë, s'ke qa mi bo. Ta shi e mori me të qeshpën, se ta shi që të bëndë në nxerim atë. Po ishte s'ke. Po, lale, disi e kom pa,